nuk ju lejohet të udhëtoni në Europë. Pasaporta juaj nuk është e vlefshme. Probleme ligjore. E ka një zgjidhje. Agjenci Artur. Agjenci Artur, me avokat italian dhe me përvojë në fushën juridike. Tashmë edhe në qytetin e Lushnjës. Ju garanton proces të shpejt ligjor në të gjitha vendet e Europës. Heqje ekspulsesh, apelas, dëbime për procese penale dhe për procese administrative, bashkime familjare e të tjera. Korrektësi, shpejtësi, siguri. Agjenci Artur tashmë vjen edhe në qytetin e Lushnjës. Na gjeni fare lehtë, midis kryqëzimi i policisë dhe ura e qelve, rruga e palmave, Lushnjë. Agjenci Artur, më shumë mundësi.